Juri Kim, prioritet lufta ndaj korrupsionit. SBA do punoj më shumë se kur. Një ditë më parë, Departamenti Amerikan i Shtetit publikoi raportin për të drejtat e njeriut për vitin 2020, ndërsa duke u ndalur në Shqipëri theksoi si problem kryesor për hapjen e korrupsionit në të gjitha nivelet. Një ditë më pas, vjen reagimi ambasadores së Shteteve Bashkuara të Amerikës, Juri Kim, e cila thotë se në këtë raport prioritet ishte lufta ndaj korrupsionit dhe mbrojtja e të drejtave të njeriut. Në një status në Twitter, ajo shton se SBA do të punoj më shumë se kur me Shqipërinë në ndjekje të këtij përparësie. Presidenti Biden ka theksuar përparësinë e ri për të rirë në mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe luftimin e korrupsionit si një çështje të sigurisë kombëtare dhe globale. SBA do të punoj më shumë se kur me Shqipërinë, qeverinë, opozitën, shoqërinë civile, qytetarët e rregullt, në ndjekje të kësaj përparësie. Shkruan Kim.